Mirë mëngjes, po ju përshëndesim përsëri nga kompania Arm Metal Detectors. Si që shikoni, kemi marrë dhe po ju tregojmë shufrat e organitit Wilhelm Reich. Janë shufrat që po ju paraqisim këtu. Janë të vetme shufrat e cilat kanë në përberjet e tyre arë, kanë gurgjusën të çmuar, kanë bakër dhe element të tjerë, të cilët bajnë të mundur funksionimin normal të tyre. Me këto shufra mund të kërkojmë deri në 1000 metër distancë dhe deri në 10 metër thellësi. Ju kujtojmë të gjithëve që kjo është një nga nuk po themi shkencë, por është një nga profesionet më të vjetra apo një nga mënyrat më të vjetra të kërkimit, e përdorur që prej 2000 vjetësh për të gjetur burime uji, për të gjetur të gjitha llojet e ndryshme të metaleve. Këto janë shufra dyshe. Përveç tyre ka edhe variant të shufrave teke e të tjera. Mënyra e përdorimit, ne po ju demonstrojmë shkurtimisht mënyrën, sepse pastaj për të kaluar në përdorimin e tyre duhet të kemi parasysh dhe gjërat e tjera. Duhet të kemi parasysh edhe që shufrat funksionojnë, janë mekanike, por funksionojnë me energji të brendshme. Pra secili nga përdoruesit duhet t'i jap shufrave apo duhet t'i marr shufrave energjinë. Pra krijohet një lloj lidhje. Kjo është ai sekreti i shufrave. Mënyra e funksionimit është pak a shumë e tillë, duke mos pretenduar që tani ne do gjejmë gjëra e të tjera, ne thjesht po demonstrojmë mënyrën e funksionimit. Domethënë, do t'i mbajmë shufrat në këtë mënyrë. Dhe pastaj ato do ta gjejnë vetë objektivin, duke pasur parasysh llojin e objektivit, duke pasur parasysh çfarë kërkojmë ne. Pra është pak a shumë një lloj lidhje që krijohet midis energjisë tonë të brendshme dhe shufrave të organitit. Ju faleminderit dhe mund të na vazhdoni të na ndiqni edhe në video të tjera.